Mirë, për të shkuar tani nga kjo ngjarje tek zhvillimet në Kosovë, të cilat janë përqendruar konkretisht në veri të saj se çfarë ndodh atje. Policia e Kosovës ka nisur, sikur s'është bërë me dije nga data e sot me 1 nëntor, zbatimin e masave këshilluese për shoferët e makinave me targa serbe që qarkullojnë në territorin e Kosovës. Do të kemi një lidhje me gazetarin ton Kosovë Gjoci për të rejat më të fundit. Të Kosovë të përshëndes. Atëre, si ka nisur deri më tani gjithë ky proces, a ka patur probleme në zonat kufitare? Po, Bruna, ne sot kemi qëndruar që nga mëngjesi në Bërnjak dhe gjithçka realisht ka qenë një ditë e zakonshme. Gjithçka ka funksionuar si duhet, të paktën për atë që na është thënë zyrtarisht. Lëshimi atyre flet çortimeve ka filluar qysh mbrëm në orën 12, kur edhe ka përfunduar afati i parapar. Me gjithat, mund të themi lirisht se të paktën ne nuk kemi arritë shojmë ndë një rast. Përderisa kemi qenë në kufi, nuk na është lejuar as zgjerojmë, as të afrohemi shumë tek momenti kur kontrolloheshin ato pak makina realisht që kanë qarkulluar në atë kohë në Bërnjak. Por edhe në veritë e Mitrovicës kemi qëndruar për një kohë gjatë gjatë, ku kemi pas biseda edhe me qytetarë aty. Nuk është se kemi pa ndonjë veprim konkret të policisë duke dhënë këto fletë çortimet, megjithatë paktën zyrtarisht të thënë se ajo ka filluar. Gjithë dita ka shkuar pa ndonjë problem, pa ndonjë incident. Pikat kufitare që zakonisht dinë të jenë problematike, pra që është Bërnjaku dhe Jarinja kanë funksionuar normalisht, edhe pse të paktën në orët e paradites, derisa kemi qenë andej çarkullimi nuk ka qenë aq i madh. Pra gjithçka ka shkuar në rregull, nuk është se ka pas ndonjë diçka që duhet veçuar për jashtim, po them, të atyre lëvizjeve që kanë ndodhur në pjesën serbe ku u tha se Serbia ka përgatitur ushtrinë e gjitha këto. Për ta theksuar dhe njëherë, çfarë ndodh me një makinë, me shoferin e saj, pasi merë një fletë të tilë, një fletë qortimi? Thjesht është kjo periudha një mujore, pra drejt me 21 nëntor, në vërtet që i bie të jetë 3 javore realisht këtë rast, që është si një lloj paralajmërimi për gjithë ata qytetarë, cilë do të marrin atë fletushken, mbi të cilën aty ne u tregohet që për çarkullu për tyn në Kosovë dhe për çarkullu në Kosovë vlerëshëm, çdo qytetar i Kosovës duhet të ketë targat RKS, pra targat zyrtare të Republikës së Kosovës, dhe kjo është pak a shumë ajo, po them, në tërsi ajo sqarimi që u hapet përmes kësaj fletë çortimi që do t'u jepet gjithë qytetarëve që posedojnë makina me targat ilegale, normalisht që një pjesë më e madhe, po them, ty ne janë në pjesën veriore të Mitrovicës, pra tek pjesa ku jetojnë shumica e serbëve. Pra kjo është pak a shumë ajo çfarë ata do të marrin fillimisht dhe sigurisht në bashkë me këtë fletçortim u bëhet me dije cila targa nuk mund të përdoren edhe që pas asaj date do të pasojnë pasaj edhe gjobitjet që janë para parë me atë shkallëzimin e vendimit që ka bërë qeveria e Kosovës. Ndërkaq, përcjell edhe një herë në vëmendje dhe reagimet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a ka patur nga ambasadorët përkatës nga vendet e Quintit apo edhe nga ambasadori amerikan në një reagim pas këti vendimi që ka marrë Albin Kurti, qeveria e ti? Nuk është se kemi pas në reagim, po flasë për sot, pak të me që datë dim që ka pas reagime prej moment kër u bëhet ditur të premtën se cili do tjetë vendimi i ri i qeveris. Normalisht që këtë vendim nuk është se i ka knaqër në këtë rast partneret në ndërkomtarët Kosovës, Shëbëan dhe Bëhen, me që si që dim kërkesa e tyre ka qenë diçka tjetër, pra në mënyrë eksplicite zotë e Skobar ka kërkuar nga zotë i Kurti, që është mështetë pas taj edhe nga Bashkimi Evropian, që shtyria për qëshin e targa tjetë rrëth 10 muaj, dhe jo vetëm për këtë periudhë sa qeveria ka vendosur ta vendosë këtë shkallëzimin, apo si me thënë zbutjen e qëndrimit vendimit me hershëm që ka pasaj për këtë largimit nga qarkullimi tyre targa. Pra, si që dim, nuk është se kanë qenë ashtë të knashur me atë qëfar ka vendosur qeveria Kosovës. Me gjithat, dhe me thonë, vendimi i Zotit Kurti paka shumë në pjesë madhe njëzve zhvillimit, ata që i përcjellin zhvillimin ekonomik, zhvillim përgjësi po flasë në Kosovë, e shojnë si një tentim të Zotit Kurti për ta knashur edhe ndërkomtarët, ndoshta edhe sërve për t'joja për hapsir pak, po ndoshta edhe kritiket e ti që mund të kenë qenë ata që kanë kërkuar që t'anullohet ose të ndiqet këshilla e ndërkomtarëve apo edhe të mbahet qëndrimi që ka qenë ai më hershmi i qeverisë që nga një ndori mos të ketë targa tilla. Pra, ka tentuar gjejnë një farë lloj vendimi të ndërmjem në një farë forme duke tentuar që t'i kënaqë të gjitha palët.
E qartë. Mirë, Kosovë, falenderoj shumë për informacionet që na përcolle drejt për drejt nga Prishtina, lidhur me situatën e sotme në zonat kufitare të Kosovës me Serbinë, përsa i përket procesit që dihet ka nisur sot, data 1 nëntor nga qeveria Kurti, për zbatimin e planit për riregjistrimin e makinave me targa të palishme që lëshon Serbia. Deri më tani, paktën ka vijuar normalisht, nuk ka patur tensioni, megjithatë kjo mbetet për të parë gjatë ditëve në vazhdim.